Makina e një biznesmeni nga Lezhë është djegur gjatë natës ndërsa ishte e parkuar. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit dhe makina është shkrumbuar i përket shtetasit me inicialet AF. Ai është i njohur në fushën e biznesit të kampingjeve. Nga verifikimi i pamjeve të kamerave të sigurisë të sekuestruara nga policia, dallohen dy persona të cilët kanë hyrë brenda ambienteve të rrethuara të biznesit dhe i kanë vënë flakën makinës. Më pas, ta e në larguar nga avengjarja. Nuk bëhet e ditur nësa autorët kanë qenë ose jo të maskuar. Mjeti foristrat tip Mercedes është djegur plotësisht, ndërsa policia ka një surhetimet për të identifikuar autorët. Bizesmenin do në Londër së bashku me familjen e ti, për nari mjetit pas në ka deklaruar se nuk ka konflikte me askënd.